Vetëm pak muaj janë dashur volejbollistët Shkodran Anton Qafarinat është ndërrot në një nga protagonistët kryesor të ekipit të tij Gjerman Bull. Mbrëmjen e së mërkurës është zhvilluar ndeshja gjysmëfinale e Kupës së Gjermanisë, edhe përballë këtij ekipi ka qenë Helsing. Ndeshja ka qenë fort për ekipin Shkodranë 20 vjeçar, ka shfaqur edhe më shumë dëshirë dhe grind në fur duke fituar me rezultatin 3-1, duke siguruar daljen në finalen e këtij kompeticioni të rëndësishëm, ku Bull do ndeshet me ekipin e Berlinit. Ndeshjen e dieshme Qafarina më sot e ka qenë një nga më të mirët në fushë, e padyshim që ka marrë vlerësime shumë pozitive nga trajneri dhe drejtuesit e tjerë të ekipit. Në këtë mënyrë volejbollisti i Vllaznisë brenda një kohë shumë të shkurtër, jo vetëm është ambientuar në volejbollin gjerman, por edhe po shndërrohet në protagonist. Suksesi i dieshëm është vetëm hapi i parë i karrierës së tij të suksesshme. Të mos harrojmë se Anton Qafarina në muajin maj të këtij viti u shpall kampion me Vllaznin dhe më pas firmosi në Gjermani, një vend ky që është në elitën botërore të volejbollit. E për këtë arsye dalja në finalen e kupës padyshim që është tregues një suksesi të madh të tij. Natyrisht ekipi aktual i Qafarinës do të synonë të fitojnë këtë trofe të rëndësishëm. E nëse arrihet kjo, padyshim që do ishte një sukses i madh për këtë sportist. Në Shqipëri ai spikati ende pa i mbush 18 vjeç, u kthyr në lider të ekipit Shkodran. Shumë shpejt do ishte edhe pjesë e rëndësishme kombëtare shqiptare dhe padyshim që të dhënat e këtij dymetroshi ishin për të bërë karrierë në Europë. E nisi nga Gjermania, një nga vendet me volejboll më të zhvilluar në Europë dhe po e del me sukses të triumfojë.